أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Falënderimet, adhurimet I takojnë Allahut, Zotit gjithësisë. Atij I kërkojmë ndihmë dhe falje, mëshirë, dhe atë që drejton Allahu nuk mund ta humbi asnjë, dhe atë që Allahu dhe drejtësia e veprave dhe veprat e tuaja lan humbi askush së ndihmon përveç Allahut. Mëshira Allahut qoftë mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe për mbi të gjithë ato besimtarë dhe besimtare që ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Allahu qoftë edhe Ju mëshiroft edhe të gjithë ju që jeni sonde këtu. Vazhdojmë me kapitullin e Bekares. Dhe Allahu xhelle xhelaluhu urdhon e thot: Ja bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al-'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. O bejt e Israelit, përkujtojnë e dhuntim tine, kur ju adhash, dhe ju pata dallu mbi gjithë njerëzit e tjerë. Dhe rujeni një ditë kur askush nuk mund t'ju ndihmojë dhe të kryejë asgjë, kur nuk pranohet për jo besimtarët asnjë ndërmjetësim dhe nuk pranohet kompensim e as që do të ndihmohen fajtorët. Elhamdulillah, Allahu xhelle xhelaluhu sqaron çështjen e Beni Israilëve. Kur themi Beni Israil, do të thotë se janë fëmijët pasardhësit e Jakubit alayhi salam, të Ishakut edhe të Jakubit. Pra gjyshi është Jakubi alayhi salam. Dhe popull shumë mistrec. Allahu xhelle xhelaluhu I thotë është I qartë drejt: unë ju dhash begati juve, ju rreta, ju nderova mbi gjithë njerëzit e tjerë. Të asaj kohë, ju nuk zot men. Allahu xhelle xhelaluhu thot: ju pata nderu, ju pata me të gjitha mirësitë dhe begatit. Ndërsa ju nuk zot men. Edhe thot, ka për të ardhur një ditë, thot, që për ju nuk do të ketë mundësi asnjë që të ndërmjetësojë, që t'ju bëjë diçka. S'ka për t'ju bërë dobi, thot, asnjë lloj vepre. Pra të gjithë jo besimtarët, thot, do kenë dënim të dhëmshëm. Dhe me të vërtet, bën një sjellje shumë të rrezikshme. Allahu xhelle xhelaluhu këtë popull e shpëtoi nga Firauni. Firauni kishte marrë angazhim që këtë popull ta zhduk, ta vras. Bashkë me Musain alayhi salam. Dhe e filloi atë për shkakun e një ëndre që kishte pa, dhe ato fallxhor që I kishte për rreth Firauni, I thonë se në këtë ëndër parashikohet që të vejë një djalë nga këto Beni Israilit, nga pasardhësit e Ishakut dhe të Jakubit alayhi salam, edhe ka për të marrë pushtetin. Atëherë ai vendosi që çfarë leshin djem mashkuj t'i vriste, I priste. Pra kudo që të merrej vesh që ka lejë një djalë, I hiqte kokën. Edhe ma vonë e filloi një vit po, një vit jo. Domethënë një vit I vriste, një vit si vriste. Edhe e vazhdoi gjatë, se faraoni dihet që kishte të merr pushtetin. Për pushtet më vetëm për dynja. Allahu xhelle xhelaluhu thotë: ju përkujtojeni mirësitë që unë ju nderova ju. Edhe erdhi Musa alayhis salam, pra historia e Musës inshallah do ta tregojmë
ma poshtë që vëna jetet, erdhi pra Musa, edhe i mori këto përsi për këto beni Israelit, i grumullojt gjithë, edhe mos i doli hapur me faraonin e mallkum, Allahu xhelle xhelaluhu i thotë te hes Musa, vetëm bjeri detit me i shkop dhe Allahu do ta hapi. Edhe me të vërtet ja hapi rrugën, ja boni autostradë. Edhe këto i kanë pa vetë se si myteshin ushtarët e faraonit, megjithatë prap shumë mistret, shumë mizor, shumë pa besë. Arritën deri aty sa që i thoshin Musait a.s. Ne të besojmë ose nuk të besojmë pa e shiku Zotin. Edhe dulin për ta shiku Zotin. Ati i goditi Rufeja. Allahu xhelle xhelalu i vdiq. Ngelen për rreth 40 vjet aty në shkretërin, Allahu xhelle xhelaluhu prap u tregoi mëshirshëm. Edhe ju jepte rëshirë, ka qenë një melsen e veçantë, e hudhte Allahu nga qielli. Edhe këto zëjt shkur, zët pek, veshin nga qielli për këtë popull. Megjithatë, prap mos besimtar. Ne shohim që i modhe Zot xhelle xhelalu nëpërmjet këtyre ajeteve, apo nëpërmjet kësaj historie që tregon, thot duhet me pas kujdes, thot, një ditë që me të vërtet, edhe jo besimtarit, po edhe besimtarit, thot, mos i mëllën veprat, duhet me pas kujdes, se nëse ky besimtari nuk e ka mëll mirë, e ka mëll